ये सीता हम एक माया चे एक आते ये सेंटर ये स्नेह ये ना हो Shreja të shpinë, bes limogës. A, kur vorin do ndreqet, ha? Shreja ja pijat kur vorit. Vë, bes limo! Vë, bes limo! Që shpërgjit, as dreq i hift. Vë, bes limo! Vë, bes lim! Beslim, beslim, e qen, a qen i ku dhe s'fa shpije ka maru e bre, që dhe më mpjohës shpije të kupa të dhe zemra dhe më mpjohës. Po që është erda ja mëra për djahon të dresi që për më dhimen, si më ma prej dërën dhe jahon dresi komptja. Vë beslim o! A, kur vorin dhe ndresit. Beslim o! Vë! Beslim! Po, kush është? O, hajde ojja ismet. Je vëllohin s'këm bak se duhet që atje pak në farë bokë atë ka dhe nja hirë, për a beslimi këtë? Po, lo, është të ndrejsh një kollum naj që atje. Po? Po. Ani mbre balj, tu i beslimit po, këtë tu i bataj ismet, tu i e thire, e te veç kaldaj tu i këtë ko, mashallah. Mashallah, ku kunona jem. Ku kunona jem. Haj ku ku pehri që shpër lëllë zënd, si kur lullja në pranë verë, si kur mali majit kur të fryen flera flad, e të fladit leskën e shpirtit, po kujna je bre valti? Beslimet? Ku ku ti ka beslimet, ku ajo me grut borë që ka posa? Po ajo. Mashallah, po që ku ku po që kështë, po prekja bre pa pak dërën që ti mi gjithë shkrijet, që shje bre, opa që shet ka dëra me sëleja, që shë, ko ke lo, ko ke fladit, ja pas ke fut pak, një flad vetës në verër, breja hong shalës, kër me qka ko beslimi, ku, ku, nona jem, kur po më qyrë, ma dëzje me shpirtë, me qka kje, po që që, ku, ku, bre balë, po më bre balë, se, haj, ku, ku, kur po më qyrë, më tranëve, se zemra ploko, thujnë, s'plokët, kur, Maroku si e që tako të elshën për Maroku, kur je? Se për nashe na i kushe për në hërë, ish në shtë atë i sfletë se koke që i kem njërë, ti koke pak që i kem njërë, koke ti apa. A më bre bacë që të farë shlafru ku mja ho pak bocët, se... Ha? A që si koke apo të i sfletë? Që so ve janë. Gjë bëqë bocët i apë 500 euro ti apë. Ku i ki 500 euro? A ja hopë, a hopë është pak për mua? E hopa? Në zëri 500 euro? Që vëdohi në venë, në venë duhet kismet. Veç hapja ti. O, ku shkajpi? A i smeti, bra, i vejoni? A, i smet qeni, a? I pas ka pru 500 euro për që i ka posaj qeni, a? A, qeni që është, a është qeni mi qeni, a i farë qeni.